Vllaznia në futboll për femra po shkon drejt rekordit Guinness. Shifrat e arritura gjatë këtij sezoni janë të jashtëzakonshme: 16 ndeshje, 16 fitore, 122 gola të shënuar dhe asnjë i pësuar. Këto pritet të shënojnë rritje akoma më shumë, pasi kampionati i kombëtar i futbollit për femra do edhe dy afër të përfunduar. Fitoria e fundit është realizuar të dielën në kuadrin e javës së 16, ku skuadra Kuqe Blu ka fituar me rezultatin e thellë 15-0, përpos 15 golave të shënuar në portën kundërshtare. Nga 15 golat, 14 prej tyre janë shënuar nga goleadori e talentuar e Vllaznisë dhe ekipit kombëtar Megi Doçi, ndërkohë një tjetër gol i takon Arlinda Kodrës. Pas sa jave, Vllaznia vazhdon të jetë në krye të tabelës me 48 pikë të plota, e ndjekur me 3 pikë më pak nga Tirana, e cila edhe ajo nga ana e saj fitoi me rezultatin 0-15 në përballjen e transfertës në Lushnje. Në ndeshjet e tjera, Polonia fitoi në transfert me Skënderbeun, ndërsa Partizani mundi Kuksin. Kampionati kombëtar i futbollit për femra ka edhe dy javë për të luajtur, ku natyrisht ajo që pritet më shumë interes është përballja direkte e Vllaznisë kryesuese dhe Tiranës së vendit të dytë, me vetëm 3 pikë më pak sfidë kjo që në kampin Kuqe Blu po pritet me interes të madh.